Startimi I edicionit të tretë të Big Brother VIP është vetëm 3 ditë larg dhe dyert të shtëpisë më të famshme në Kosovë do të hapen më 18 tetor këtë vit. Produksioni ja ka dalë të tregohet shumë diskret në lidhje me detajet e programit apo personazhet që do të marrin pjesë. Aludimet kanë qenë të shumta, ama deri tani asnjë emër I konfirmuar si banor I shtëpisë së BBVK. Mirpo, duket se ish opinionisti I këtij formati na e zbuloi një personazh. Gazetari Bled Mane ka ripostuar pak më parë një story ku ishte taguar nga aktori I humorit Rezart Veleshnja, ndërsa ajo çka kishte shkruar shtoi dyshimet, të premten Rezi Hyndiku, ka shkruar Mane. Çfarë starton të premten? Pikërisht Big Brother VIP Kosova mbetet për të parë nëse Rezarti do të jetë me të vërtet pjesë e BBVK, ama nëse do të ishte do të mund të shinim në të tjera dimensione që nuk kemi arritur të shohim si aktori humorit në Portokalli për vite me radhë.